Uh, njeriu gjatë jetës vet, por sa kohë që ecën, lëviz, është aktive gjithë më radh, patjetër që do psohet trauma, qoftë duke urrëzuar, qoftë duke godit diku. Të gjitha këto realisht ë uh, krijojnë mikrodëmtime aty në sipërfaqen artikulare. Tëvare, po që po që me kalimin e kohës. Po që lën disa pasoja uh, me kalimin e kohës, të cilat uh, krijojnë këtë këtë rrethin vicioz pastaj. Dhe kjo është një kryesorja. E dyta pastaj është obeziteti, mbi pesha. Ka njerëz që me kalimin e viteve uh, marrin peshë, mirë po sa më shumë peshë të merret, ë kyçet, sidomos kyçet kryesore, po themi, këllku, pra në gjuhën popullore ose kokëza femorale, pra është pjesa ku uh, femori edhe edhe legeni ose bacini bashkohen. Kjo është një artikulacion më të madh bashkë me artikulacionin e gjurit. Pra këto janë dy nga artikulacionet ose kyçet që preken më shumë për shkak se janë ato që kanë atë peshën dhe, dhe presionin më të madh. Prandaj edhe obeziteti ose mbi pesha ë nikon drejt për drejt, drejt për drejt aty. Pra to të dyja janë më kryesor plus edhe plakja. Pra plakja Plakalimi nga mosha konsumon konsum, konsumimi nga mosha. Fshehja klinike tipike është dhimbja, dhimbja e kyçit. Pra personi në momentin që vjen thotë kam një dhimbje shumë të fortë të kyçit, nuk arrit të bëj ato lëvizje të cilat unë jam mësuar të bëj. Të bëj normalisht. Pa. Kjo është e para, e dyta është edema ose ose etja e, e kyçit. Pra një kyç i cili është edematos, ë mm. ti unë si mjek, gjithë mjekët e tjerë, në momentin që ai vjen në, në ekzaminim vizit, në vizitë, në momentin që, që ti e prek me dorë, ti shikon se para ke një kufizim lëvizje, që ne i themi ngurtësim të kyçit, e kyçit po që është një, një shenjë tjetër, si po kemi edhe edem, pra kemi ejtje të kyçit. Në momentin që e prekim, shohim që kemi një, një një edem. Dhe elementi katërt klinik është është humbja e funksionit të kyçit. Do të pacienti ka të pamundur që të bëjë të njëjtin aktivitet që bënte më parë. Pra me një përshkrim të shkurtër, dhimbje, ejtje, ngurtësi mëngjesore ose gjatë ditës dhe humbje funksioni. To janë kjo ka dëshja tipike e shenjeve klinike që ka një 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 ostovartrit, po thejmë.